Faleminderit, jetë mirë. Zë shkone. Pse më rëska hi? A i vetë e la big me që në edhe nuk hi. Qashtë një një. Hajde bre, hajde hi. Dumdhejt henaj, po s'ka nevojaj me i dumdhejt, dumdhejt e kena lujen. Faleminderit për 3 milion lojka. Jo, faleminderit. Po që ka muj? Po, anë, faleminderit. Gudu. Sula, me kam telefonu. Jo me që të shkruju në nëse më duhe. Po nuk po futet fare. Hini po thojnë. Hajte njërës, hajte se po s'ka hi. Gutu. Shprendone lojpen, shprendone. Duna, Imune, Erika, Fidan, faleminderi shumë. Follow me, guys, follow me, gëtë. Edhe 5 minuta filan një luja, filan luja. Kiki! O kik, gjalli i zemra, o kiki, me nësër faleminderit bas, faleminderit, gëtë gjila nasi, faleminderit, hajde tash edhe 4 minuta, fillon luja, isha laftaj, blirta, faleminderit, fidan, që është kam të mirë, te që shi, hajde njërës. Hej, pritë të bretë disa vëllu. Faleminderit shumë, hajde. Hajde njërës, hajde. Faleminderit shumë, krajte. Njës, ju kisha lutë shumë bani lojka, vëllë. Gëtë. Në kanë mejtë shumë njës, gëtë. Po e mirë, faleminderit. 4 milion lojka gëti u banën. Isha ola e fitujna. Gëtë gajs. 4 milion lojka, faleminderit. Faleminderit shumë, lezo më komentin të lezoa. Hajde njërës. Edhe 2 minuta finlën loja. Follow me, guys. Edhe 2 minuta. Follow me.
Zu lädt man schon Läufen.